Simon, të përshëndes, si paraqitet situata nga areshtit e të Borës në qarkun e Shkodrës dhe Malësisë së Madhe? Gjatë ditës së djeshme, gjatë gjithë ditës, por edhe gjatë pasdites deri në orët e mbrëmjes, ka pasur areshtje të bore në zonat e Malësisë së Madhe, kryesisht në zonat malore të Malësisë së Madhe, siç mund të jenë zona e Vërmoshit apo edhe pjesa e Malësisë së Madhe në zonën e Razmës dhe në zonën e Bogës, dhe për çka ka pasur probleme në qarkullim në akset rrugore Tamare Bermoç, kryesisht në pjesën nga Gropa e Selë deri në qafë Prodelezit, por është bërë i mundur mbajtja hapur e këtij akti nga firma kontraktuese për pastrimin e rrugëve në situata emergjente. Ndërkohë gjithashtu ka pasur rreshtje bore edhe në segmentin Bogë qaftore që lidh zonën e me Thet, pra zonën turistike të Thetit, ku firma kontraktuese ka marrë masa dhe ka mbajtur të hapur gjatë gjithë kohës segmentin rrugor. Rreshtjet e borës kanë vijuar deri në orët e mbrëmjes, po ashtu ka pasur probleme sa i përket qarkullimit në njësin e Fushardit për shkak të trashtisë së të borës dhe rreshjeve të dëndura gjatë ditës së sotme. Ditën e djeshme dhe ditën e sotme rekomandohet që qarkullimi të bëhet me kujdes, kryesisht nga automjetet e larta, për shkak edhe të ngritave, por që t'jen të pajisur me zinxhir dhe me mjetet e nevojshme për të qarkulluar në këto segmente në kushtet e tila atmosferike. Gjatë ditës së djeshme është raportuar se ka pasur shkarje të gurve në segmentin Kir Mali i Shoshit në njësinë administrative të Pultit në bashkinë e Shkodrës, por që është punuar për të mbajtur hapur faktikisht ky segment rrugor në të cilin në pjesën më poshtë edhe punohet për ndërtimin e aksit rrugor që lidh Shkodrën me Dukagjinin, dhe është aktualisht bëhet fjalë që nuk ka emergjenca sa i përket rreshjeve të një dite më parë në Shkodër. Sot kemi një situatë të tillë ku temperaturat janë të ulta, rekomandohet që ketë kujdes çdo udhëtar që udhëton në zonat malore, kryesisht në drejtim të Vërmoshit apo edhe në drejtim të Thetit, për shkak edhe të ngritjeve të cilat mund të paraqiten në rrugë. Megjithatë, firmat kontraktuese po mbajnë hapur gjithë segmentin rrugor. Simona, ka patur zona me problem të energjisë elektrike, pra a ka patur zona ku ka munguar energjia elektrike? Ka pasur zona në të cilat ka pasur për shkak të rreshjeve, për shkak të situatës ku her pas here ka pasur ndërprerje të furnizimit me energji elektrike. Deri në këto momente nuk raportohet që ka zona për shkak të problemeve që janë hasur apo të prerjes së linjave apo të dëmtimeve në linjat e furnizimit me energji elektrike që të ketë probleme në furnizimin në njësit e ndryshme administrative. Më problematiket paraqiten kryesisht njësit administrative malore të qarkut të Shkodrës për Malësinë e Madhe, për zonën e Dukagjinit apo edhe për njësit administrative të bashkive Fukë dhe Fushares, por që ndërprerje ka pasur her pas here, por ndërprerje totale paktën deri në këto momente nuk raportohen për problemet të tila. A ka zona që mund të jenë totalisht blokuara nga dëbora, Simon? Zonat që janë totalisht të blokuara nga dëbora nuk raportohen. Ka zonat cilët ka probleme me qarkullim, kryesisht në njësit administrative të Fukës dhe të Fusharit, por që qarkullohet. Akset nacionale janë gjitha të hapura për fatë të mirë, nërkohë që akset rurale, lëvizet janë situatat cilat përsëriten çdo vit kur fillojnë dimri dhe rreshjet e dimrit, kështu që banorët janë vetë ata të cilët marrin edhe masa me ndihmën edhe të bashkive përkatëse dhe njësive administrative, por për fatë të mirë nuk kemi pasur as emergjenca shëndetësore të cilat të detyronin që të merreshin masa të tjera për të transportuar të smurët drejt spitaleve apo qendrave të ndryshme shëndetësore. Po trashësia e dëborës dhe gjithashtu temperaturat në vlerën e saj minimale, sa kanë arritur në këto zona? Gjatë natës, temperaturat në zonat malore kanë variuar nga -5 deri -15 në varësi të lartësisë mbi detaret të zonave. Trashësia e dëborës në zonën e Erazmës, që është një zonë turistike, arrit në 20 cm, ndërkohë që në pjesët tjera, në vendet ndryshme, si që është zona qaftore, sa rrinë edhe në 30-35 cm, për shkak edhe të lartësisë mbi detare, por kjo është 20 cm që varion e gjithë trashësia të borës, sepse gjatë ditës e djeshme ka pasur zonat
në cilat ka edhe probleme me orteqe, siç është zona e qaftores, ku ka probleme me rënje në orteqeve të ndryshme për shkak edhe të erave të forta që fryn në këtë zonë, por gjatë natës së mbrëmshme dhe ditës së sotme ka pasur ulje të ndjeshme të temperaturave, aktualisht edhe këtu në këto momente që ne flasim, temperaturat janë në zonat malore janë minus 5. Po nga emergjencat civile, si po punohet në teren, gjithashtu zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, mbrëmjen e djeshme, deklaroi se do të punohet edhe gjatë natës për zona që mund të kenë probleme me energjinë elektrike, por gjithashtu edhe për zhbllokimin e rrugëve, apo jo? Si që thash pak më parë, është punuar nga firmat kontraktuale për të mbajtur hapur segmentet të cilat janë, si që është Tamare ose Tamare Vermosh, për të mbajtur hapur, dhe segmentin Bog, Qaftorin, Qarkun e Shtuaj. Po kështu edhe në rrugët nacionale të zonës së Fushardhit, në pjesën e Qafmalit, ku ka probleme gjithmonë sa i përket rreshjeve, por që gjitha aktet fugore janë të hapura. Në zonën e Fushardhit kërkohet kujdes në lëvizje dhe kryesisht me automjetet e larta për shkak edhe të nxitave. Firmat kontraktuale po mbajnë hapur këto segmente për shkak edhe të erave të forta gjatë natës së mbrëmshme, ka pasur ndërprerje të furnizimit me energji elektrike, por që nuk raportohen se kemi të bëjmë me rrëzim të shtyllave të tensionit që bëjnë transmetimin e tensionit apo edhe të kputjes së kablove të furnizimit me energji elektrike në gjithë territorin e qarkut të Shkodrës. Kështu që kemi të bëjmë me një situatë pa probleme, pavarësisht temperaturave të ulta në gjithë territorin e qarkut të Shkodrës. Simon, të falenderoj për të gjitha detajet që përcolla në studio.